Ora është 19:00, mirë mbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus. Edhe titulli kryesor për sonte e njëjtë 14 nëntor. Arta Vorpsi sfidon kreun e shtetit dhe betohet para noteres, por presidenti Meta thret 3 anëtarët e rinj të kushtetueses të betohen në presidencë. Shumica i kundërpërgjigjet Metës, parlamenti do të miratojë rezolutën kundër parlamentit duke shpallur nul dekretin për Xhaferllarin. Udhëheqësi i opozitës reagon pas emërimeve në gjykatën kushtetuese. Grusht institucional i dirigjuar nga Rama për të kapur plotësisht drejtësinë. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Olsian Çela renditet i pari në listën e 3 kandidatëve për prokuror të përgjithshëm pas Arta Marku dhe Fationa Memçaj, tani vendos parlamenti. Qeveria do të kërkojë në tregjet ndërkombëtare 62 miliard lek borxh, por financat nuk sqarojnë se për çfarë do ta përdorin këtë hua të re. Përshëndetje, shkojmë tani me radhë. Arta Vorpsi u betua sot si anëtare e gjykatës kushtetuese, por jo përpara presidentit, siç e parashikon ligji themeltar, pra kushtetuta. Ceremonia u mbajt në zyrën e një notereje pasi kreu i shtetit refuzoi Vorpsin, ndërsa dekretoi Marsilda Xhaferllarin. Presidenca ironizoi lëvizjen e shumicës duke u shprehur se Meta nuk pengon askënd të betohet qoftë edhe tek parukieria. Arta Vorpsi është betuar si anëtare e gjykatës kushtetuese para një noteri, një veprim që nuk është realizuar asnjëherë më parë. Kushtetuta në nenin 129 parashikon se gjyqtari i gjykatës kushtetuese fillon detyrën pasi bën betimin para presidentit të Republikës. Por, në kushtet kur Ilir Meta nuk e njeh si anëtare të gjykatës Arta Vorpsin, kjo e fundit ka shkuar në zyrën e një noteri. Unë nënshkruar Arta Vorpsi në cilësinë e gjyqtares së gjykatës kushtetuese të emëruar, me vullnetin dhe gatishmërinë për të ushtruar menjëherë funksionimin e gjyqtarit kushtetues dhe me dorën e vendosur mbi kushtetut, betohem. Betohem se gjatë kryerjes së detyrave të mia do të qëndroj kurdoherë besnik Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Deklarata e firmosur nga Arta Vorpsi ka marrë vullën e noteres Miranda Xhemalçe, e cila ka shpjeguar çfarë ka ndodhur dje në zyrën e saj. Më ka paraqitur një deklaratë të hartuar jashtë zyrës time notariale dhe më vjen me deklaratën si çdo qytetar tjetër dhe unë vetëm kam vërtetuar nënshkrimin e saj. E hodhi firmën në praninë time duke më vënë në dieni për çfarë bëhet fjalë. Unë në bazë të nenit 62 gërma që kam të drejtë të legalizoj nënshkrimet e shtetasve të vëna në dokumentat e ndryshme. Kam legalizuar vetëm nënshkrimin e Arta Vorpsit. Por herë të parë një ceremoni betimi para presidentit të Republikës është zvendësuar me një akt në zyrën e noterit, dhe reagimet politike për këtë kanë qenë të ashpra, duke nisur nga ironia e Ilir Metës për betime që kanë vlerë po aq sa ato tek parukieria, deri tek paralelet që Partia Demokratike ka hequr mes regjimit Hitlerit e qeverisë Rama. Por ajo që sot mbetet e paqartë është se çfarë do ndodh me Arta Vorpsin të betuar tek noteri dhe Marsilda Xhaferllarin që është betuar në presidencë. Cila nga ato është sot anëtare e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Presidenti i Republikës ka shpërfillur betimin e Arta Vorpsit dhe sot në mbrëmje ka thirrur Marsilda Xhaferllarin për të betuar si anëtare e gjykatës kushtetuese. Po ashtu, kreu i shtetit ka thirrur për betim edhe 2 anëtaret e zgjedhura nga parlamenti. Në këto momente po zhvillohet ceremonia e betimit të Elsa Toskës dhe në orën 20 para presidentit do të betohet Fiona Papajorgji. Socialistët e konsiderojnë të pavlefshëm dekretin e presidentit Meta për emërimin e Marsilda Xhaferllarit. Shumica do të votojë nesër në parlament një rezolut kundër Ilir Metës, pra kundër presidentit. Në dokument, në këtë rezolut paralajmërohen ndryshime ligjore për të penguar bllokimin e funksionimit të institucioneve kushtetuese në të ardhmen. Parlamenti ka vendosur t'i kundërpërgjigjet menjëherë presidentit të Republikës Ilir Meta duke u mbledhur nesër në një sesion të jashtëzakonshëm. E vetmja pikë e rendit të ditës është miratimi i rezolute, ku qartësohet se parlamenti nuk e njeh dekretin për emërimin e Marsilda Xhaferllarit në gjykatën kushtetuese.
Kuvendi i Shqipërisë vlerëson se dekreti i presidentit i datës 13/11/2019 është një akt absolutisht i pavlefshëm, i nxjerrë në mungesë të kompetencave kushtetuese dhe ligjore të institucionit të presidentit dhe si i tillë ai konsiderohet nul dhe sikur nuk ka ekzistuar asnjëherë. Në dokument theksohet se për parlamentin antar e gjykatës kushtetuese është Arta Vorpsi, duke njohur edhe aktin e saj të betimit tek noteri. Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje gjykatës kushtetuese dhe organeve të tjera që në kuadër të frymës zhbllokuese të reformës në drejtësi të zbatojnë me përgjegjësi detyrat pa krijuar asnjë pengesë për mundësimin e fillimit të detyrës së gjyqtarëve kushtetues, zonjës Arta Vorpsi, zonjës Elsa Toska dhe zonjës Fiona Papajorgji. Nëpërmjet rezolutës Kuvendi paralajmëron se do të ndryshojë edhe ligjet për të hequr çdo mundësi presidentit Meta të bllokojë reformën në drejtësi. Kuvendi i Shqipërisë në kuadër të frymës së zhbllokuese të reformës në drejtësi angazhohet të rishikojë legjislacionin për të penguar krijimin në të ardhmen të situatave që bllokojnë në mënyrë abuzive funksionimin e organeve kushtetuese të vendit. Të njëjtën strategji reagimi mazhoranca zgjodhi edhe kur presidenti Ilir Meta anulloi zgjedhjet lokale të 30 qershorit, kur përveç rezolutës nisi edhe procedurat për shkarkimin e tij. Komisioni hetimor i ngritur kundër Ilir Metës duhet hartoj brenda 3 javëve një raporte. Në fillim të muajit dhjetor, parlamenti pritet votojë për shkarkimin e kreut të shtetit. Por fati i Ilir Metës vendoset në gjykatën kushtetuese, për të cilën palët po përplasen kaq qarsh për sot. Kreu i Këshillit Emërimeve në Drejtësi ju përgjigj akuzave të presidentit Ilir Meta, teksa i quajti të pavërteta pretendimet e kreut të shtetit Ardian Dvorani, tha se kushtetuta përcakton qartë radhën e zgjedhjes dhe Arta Vorpsi është tashmë antare e re. Një ditë pasi presidenti Ilir Meta sulmoi ashpër kreun e Këshillit e Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani ka reaguar duke i cilësuar të pavërtetat deklaratat e kreut të shtetit. Dvorani ka paraqitur një tjetër lexim nga i Metës për nenin 179 të kushtetutës dhe përcaktimin se presidenti zgjedh i pari dhe i dyti kuvendi. Kjo dispozit nuk lidhet as pak me momentin se kur organi i emërtesës vendos për emërimin zgjedhjen e gjyqtarit mes 3 kandidatëve të renditur në 3 vendet e para nga KED, pra nuk përcakton që për shembull në çdo rast vakanca e presidentit duhet të plotësohet me ushtrimin e së drejtës së tij të zgjedhjes përpara se të veprojnë organet e tjera të emërtesës. Kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi i sjell në vëmendje presidentit se nuk kishte mundësi të dekretonte Marsida Xhaferllarin, e cila ishte renditur e 4-ta. Pas një përjashtim në raste dhe pas një dallim mes organeve të emërtesës, përfshirë presidentin, kushtetuta nuk i njeh asnjërit prej tyre lirinë për të emëruar përtej 3 emrave të parë të renditur nga KED, e cila në thelb do të përbënte uzurpimin e kompetencës unike kushtetuese të renditjes së kandidatëve nga KED, i cili është organ kushtetues. Sipas kreut të Këshillit të Emërimeve Ardian Dvorani, Arta Vorpsi është antare e gjykatës kushtetuese pasi presidenti nuk u shpreh brenda afatit 30 ditor. Udhëheqësi i opozitës Lulzim Basha reagoi ashpër pas emërimeve të reja në gjykatën kushtetuese. Nga Saranda ai e quajti procesin një grusht institucional që sipas tij synon kapjen përfundimtare të drejtësisë nga Edi Rama. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka reaguar nga Saranda për situatën e krijuar pas betimit të Arta Vorpsit në zyrën e një notereje. Basha ka akuzuar ashpër kryeministrin Edi Rama se po kërkon të kapë gjykatën kushtetuese. Kjo që po ndodh me gjykatën kushtetuese është një grusht i pastër institucional. Është një grusht kushtetues, cili ka për qëllim që në vend që shqiptarët kenë gjykatën kushtetuese për cilën kemi 2 vite, 3 vite që kërkojmë të merren hapa për ta formuar, të kenë një kukull të regjimit. Sipas Bashës është qeveria ajo e cila po përpiqet të bllokojë reformën në drejtësi pasi i druhet një sistemi të pavarur. Këta nuk duan reformën në drejtësi. Këta nuk duan SPAK, sepse SPAK-u i pavarur nga politika, me prokuror të kualifikuar të cilët nuk falen natën në Surrel, është kërcënimi më i madh për aferat korruptive të kësaj qeverie. Këta nuk duan gjykatë kushtetuese. O ta bllokojnë o ta kapin. Kjo është alternativa e Edi Ramës për gjykatën kushtetuese. Basha ka theksuar se opozita ashtu si biznesi e qytetarët është më e interesuara për zbatimin e reformës në drejtësi sipas parashikimeve kushtetuese, por mazhoranca thjesht po përpiqet të kapë sistemin, duke ilustruar këto edhe me shembullin e punës së gjykatës administrative. Të gjithë e dim, 95% të rasteve që përfundojnë në gjykatat administrative i fiton qeveria.
Po pse për këtë u bë reforma në drejtësi? Më përpara 70% i fitonte privati. Tani 95% i fiton qeveria. Pse? Sepse drejtësia është e kapur. Dhe sepse Edi Rama dhe kjo qeveri kanë vetëm një qëllim, ta kapin ose ta bllokojnë reformën drejtësi. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë të qartë se një gjykatë kushtetuese e ngritur sipas urdhrit të qeverisë nuk ka legjitimitet për opozitën. Bashkimi Evropian i ka bërë thirrje institucioneve shqiptare dhe palëve politike të japin fund konfliktit të interpretimit mbi përbërjen e gjykatës kushtetuese. Brukseli zyrtar konstaton se Shqipëria ka nevojë për ngritjen e një gjykate kushtetuese sa më shpejt. Në një deklaratë për zërin e Amerikës, zëdhënësja e Bashkimit Evropian Maja Koçiançish deklaroi se zgjidhja e kësaj çështjeje është thelbësore për popullin shqiptar dhe për efektivitetin e shtetit ligjor. Ringritja e gjykatës kushtetuese është futur në një spirale fundi së cilës sot për sot vështirë se mund të thuhet se cili do të jetë dhe kur do të jetë. Me këtë ballafaqim super të tensionuar midis shumicës dhe presidentit të Republikës, kriza politike në Shqipëri duket se acarohet edhe më shumë. Në studion e lajmeve sot është zoti Petrit Vasili, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrimin Mbrëma. A ju duket, zoti Vasili, duke konsideruar edhe betimin e anëtarëve të rinj që po zhvillohet në këto momente në presidencë, se gjykata kushtetuese mund të ketë hyrë në një udhë pa krye ringritja e saj? Gjykata kushtetuese vet po hyn në rrugën e saj, majoranca është në një rrugë pa krye. Sepse ky betim që ndodh ndërkohë që ne zhvillojmë intervistën, zhvillohet sipas prerogativave kushtetuese, ka vetëm një zhurmë të madhe, një shtërzim të madh të sikletshëm, të një majorancë e cila ka siklet madh të zbatoj atë kushtetut që ka hartuar, ka miratuar dhe ka votuar po vetë në 21-22 korrik. As më shumë dhe as më pak. Dhe për ironi të fatit, një nga mbrojtëset e dispozitave kushtetuese, pikërisht për gjykatën kushtetuese, ishte edhe një nga kandidatët që u betua sot në një noteri të Tiranës, që për të betuar pikërisht kundër në asaj që kanë shkruar po vetë. Nesër parlamenti ju e dini ka paralajmëruar formulimin dhe votimin në një rezolute, një qëndrimi politik prej parlamentit, ku ndër të tjera ose thelbi i saj do të jetë që presidenti Meta në mungesë të kompetencës kushtetuese ka dekretuar një anëtar të rinj të gjykatës kushtetuese. Cili është qëndrimi i LSI-s për këtë rezolutë që u zbulua tashmë? Qëndrimi është shumë i qartë. Nëse bëhet fjalë për një antirezolutë, është një rezolutë që ka konotacionin një antimitingu, është një rezolutë antikushtetuese, pasi kundërvihet jo presidenti, kundërvihet kushtetutës. S'ka konflikt mes majorancës e presidentit, ka konflikt midis mos respektimit të kushtetutës nga majoranca dhe respektimit të rigoros strikt të saj nga ana e presidentit. Kjo është shumë e qartë. Të njëjtën sjellje të marrë kemi parë dhe për dekretet për zgjedhjet, të cilat u provuan që të gjitha që qëndrimet ishin antikushtetuese të majorancës, vazhdon në këtë rrugë, nuk pajtohet dot as me kushtetutën që ka miratuar po vetë në 2022. Vendi parashikon me këtë tekst nesër, zoti Vasili, që të edhe mund të rishikoj legjislacionin për të evituar pikërisht situata të tilla që janë duam ngërç. Majoranca nuk ka asnjë qasje tjetër, pra nuk ka qasje kushtetuese në asnjë rast, vetëm qëndrim ka një kushtetut korrekte, e saktë, është gjithmonë e bezdisur, e urryer dhe mund të jemi gati ta shkatërrojmë kushtetutën, vetëm ta shtrojmë atë në një kostum që i rri majorancës së Edi Ramës. Si e parashikoni, ju jeni një politikan me përvojë, fatin e gjykatës kushtetuese në këto kushte? Qëndrimi juaj dihet, qëndrimi i shumicës dihet, qëndrimi i presidentit dihet. Ajo që nuk dihet është gjykata kushtetuese. A do të mund të ngrihet në këto kushte, a do të mund të funksionojë? Ne sot, miku im, kemi 4 anëtar të zgjedhur siç kërkon kushtetuta. 2 si të zgjedhur nga presidenti, i pari dhe i treti, dhe është në shkelje sërish kuvendi dhe majoranca, cilë ju e dini, ju jeni konsumatorë dhe i legjislacionit dhe i ligjeve e rregullave. Ka zgjedhur 2 njëherësh. 2 njëherësh. Kushtetuta imponon zgjedhjet një pas një të secilit kandidat për secilin vakancë. U shndrua kuvendi i Shqipërisë në një kooperativë rilindase që s'ka kriterë, s'ka kushtetutë, s'ka ligje. Duhet zgjidhin vetëm një. Ani zgjodhen 2, presidenti ka zgjedhur në mënyrë korrekte sipas radhës të 2 tjerët. Kemi sipas vakancave 4 vakanca të plotësuara. Gjyka kushtetuese për mua ecën përpara drejt formimit të saj. Kush është në siklet se nuk e do gjykatën kushtetuese të formohet
Dhe është sigurisht majoranca, është problemi i saj, nuk është problemi i shqiptarëve dhe i kushtetutës. Zoti Vasili, reforma zgjedhore edhe ajo është duke ecur, sigurisht në shtigje jo të lehta. Si mendoni, kështu si po ecën dhe me një monitorim të gjithë dim nga afër dhe të faktorit ndërkombëtar, a ka gjasa që në zgjedhjet e tjera, të cilat do që ato të jenë, me këto tekste që po hetohen, që po hartohen, dhe në këtë mënyrë se si po hartohen, të jemi në rrugën e zgjedhjet pa kontestuara? Ne kemi pasur dhe kemi një vullnet pa lëvizur dhe në funksion të tij kemi menaxhojmë një grup shumë të madh ekspertë dhe specialistësh për të bërë pikërisht një reformë zgjedhore e cila eviton kapjen, futjen e duarve etj. etj. Ju jeni më dëshmitar që kemi krah tjetër, një majorancë e cila thotë nuk dua të di, do paraqisë në mënyrë të njëanshme reformën zgjedhore, ndërkohë i ka një kusht të pakapërcjellshëm të Bundestagut që kërkon reformë gjithëpërfshirëse. Qëllimi që të vëmë kokë çështjes, majoranca do patjetër të mbajë një tension të ndezur, mos realizimi, bllokimin e reformës zgjedhore në mënyrë që kushtet mos plotësohen sepse majoranca nuk e do hapjen e negociatave. Hapja e negociatave dhe syri dhe vëzhgimi evropian që vjen si pasojë e hapjes së negociatave është sigurisht një sy urryer pasi nxjerr shumë palare në shesh dhe këta nuk duan as gjykata, as reformë zgjedhore, as gjë të tjera ndeshme dhe as gjë duan të mbajnë konfliktin dhe që evropianët thonë ne nuk i hapim dot dhe të bëjnë justifikojnë alibirat që e keni parë shikojnë gjithmonë më tepër nga lindja e Europës në shtete dhe realitetet të cilat janë të papranueshme për Perëndimin. Dhe në këto rrethana, mbetet ende lëvizja socialiste për integrim qëndrimit që mund të shkojë të përballet me Edi Ramën në zgjedhje, ndryshe nga shtot PD që duhet të ikë ai pastaj të bëhen zgjedhje. Ka pasur një qëndrim unik që zgjedhjet duhet të zhvillohen sa më parë dhe zgjedhjet duhet të jenë të parakoshme. Asnjëherë nuk ka qenë frikë, shqetësim apo prekupim Edi Rama. Edi Rama vazhdon të mbetet një faktor lehtësues madhor për fitoren e opozitës në zgjedhje, pasi sigurisht një pjesë shumë e rëndësishme e shqiptarëve ka një motiv fort të votojnë jo vetëm opozitën, por rreth të parë mbi gjitha për të larguar Edi Ramën. Kryetari i Partisë ndodhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, çfarë do bie synon LSI të marrë nga këto takime? Është shumë e rëndësishme që takimet e Monika Kryemallit kanë qenë në të nivelet më të larta të politikës amerikane, janë ndjekur janë përcjellë nga ju të gjithë me transparencë dhe lajmi i rëndësishëm është që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë më të prekupuar se kur, jo vetëm Departamenti Amerikan të Shtetit, por dhe në Kongres dhe në Senat, interesimi dhe shqetësimi për Shqipërinë është aq i lartë saqë duke biseduar me zonën Kryemallit para pak minutash para se të vija me ty, tha, ka mbetur e habitur, tha, jo vetëm nga preokupacioni, po informacioni jashtëzakonisht shumë i madh dhe shqetësues që ata kishin për situatën dhe për qeverisjen e shkarë në korrupsion në Shqipëri. Faleminderit Petri Vasili që ishit me ne sot në studion e lajmeve. Ecim tej. Olcian Çela është renditur i pari mes 3 kandidatëve për prokuror të përgjithshëm. Lista sipas sistemit të pikëzimit do t'i dërgohet parlamentit dhe me sa duket Çela ka shanset më të mëdha se Arta Marku dhe Fatjona Memçaj për të drejtuar organin qendror të akuzës. Këshilli i lartë i prokurorisë bëri publike këtë të njëjtën listën e pikëzimit të kandidatëve për kreun e organit qendror të akuzës. Prokurori Olcian Çela renditet i pari me 459 pikë. Në vendin e dytë, me diferencë jo shumë të madhe, është krye prokurori aktuale Arta Marku, ndërsa Fatjona Memçaj renditet në vendin e tretë. Brenda 3 ditësh kandidatët do të mund të paraqesin ankimime nëse do të kenë pak kënaqësi, ndërsa Këshilli i lartë i prokurorisë do t'i dërgojë listën për votim parlamentit. Shpresoj që nuk do ketë ankime nga kandidatët. Procesi i vlerësimit ka qenë me të vërtetë shumë profesional, aritmetikor në llogaritë fundit, secili antar pati mundësinë të shprehë vullnetin e vetë, edhe diskrecionin e vetë, pra lejinë e vetë të gjykimit. Ne me këtë proces dham një shembull me cilin shpresoj që i përgjigjemi edhe skepticizmit edhe dyshimeve që me drejt ose pa drejt dikush mund ta ketë në lidhje me punën e Këshillit. Nëse asnjëri nga kandidatët nuk merr 84 vota nga kuvendi, atëherë automatikisht prokurori i përgjithshëm zgjidhet ai që është renditur i pari. Të mërkurën Këshilli i lartë i prokurorisë intervistoi në seanca të ndara të 3 kandidatët, secili prej tyre paraqiti platformat dhe më pas ju përgjigjen pyetjeve për menaxhimin e punës në prokurorinë e përgjithshme.
Gjykata ka liruar sot një nga protestuesit e unazës së re, ai quhet Shkëlzen Sadikaj. U arrestua 2 ditë më parë gjatë përplasjeve të forta mes policisë dhe banorëve të Astirit. Gjatë aksionit për prishjen e 33 objekteve, mbi Sadikaj rëndonte akuza e kundërshtimit me dhunë të punonjësit të policisë së rendit. Por gjykata vlerësoi se prokuroria nuk kishte prova për të faktuar akuzën ndaj Elirojat në sallë. Për arrestimin reaguan edhe deputetët e opozitës, të cilët thanë se ai ishte një vendim antiligjor me synim friksimin e protestuesve. Një shaka me shokët për pak sa nuk e ka kushtuar shtren një të riu nga puka me banim në Tiranë, Andrea Kurti, u shoqërua nga forcat e policisë pasi i dërgoi disa SMS kërcënuese kryeministrit Edi Rama. Sipas burimeve, Kurti është vënë në lojë nga disa miq të rinj me argumentin se nuk mund t'i dërgonte mesazhe kërcënuese kryeministrit. Mësohet se të njëjtat mesazhe ai ja ka dërguar edhe shokëve të tij, duke i treguar se ka kryer një veprim të tillë. Pas verifikimeve, i riu është në lirë dhe ndaj tij nuk u ngrit asnjë akuzë, ndërsa kjo nuk është hera e parë që kreu i qeverisë merr kërcënime. Në dhjetor të 2014-s, policia e Tiranës vuri në pranga një avokat që i dërgoi disa mesazhe ofenduese dhe kërcënuese kryeministrit. Ndonse borxhi publik është në nivele të larta, qeveria synon që të marrë vitin e ardhshëm një tjetër hua prej 62 miliardë lekësh. Por Ministre e Financave Anila Denaj gjatë raportimit në komision në parlament nuk e sqaroi nëse borxhi i ri do të merret për të shlyer të vjetrin apo për të nxitur ekonominë. Qeveria ka planifikuar të dalë në tregun ndërkombëtar për të marrë borxh përmes emetimit të një eurobondi të ri. Lajmin e konfirmoi Ministre e Financave Anila Denaj, e cila tha se ky proces pritet të finalizohet në muajin maj të vitit që vjen. Mësohet se shuma që pritet të kërkojë qeveria do të jetë 62 miliard lekë. Ne kemi nisur punën ndërkohë për të punuar për eurobondin, për të përzgjedhur në fazën e tij të parë kompaninë konsulente juridike. Mendojmë që ky proces mund na çojë në maj në dalje për të parë mundësinë e tregut, dhe duke shpresuar që 6 mujor i parë i vitit tjetër është një 6 mujor më i lehtë për të parashikuar, ku investitorët të cilët sigurisht në këtë rajon, siç ishte vlera më e fundit Serbi apo Maltezi, kanë akoma yilde dhe besoj që do të jetë pozitiv. Qeveria kërkon borxh në tregjet ndërkombëtare për 2 arsye: për të plotësuar nevojat e ekonomisë për financim, por edhe për të riskeduluar borxhin aktual me tendencë uljen e kostove. Por ministria nuk sqaroi nëse bëhet fjalë për të marrë një borxh të ri apo eurobondi do të shërbejë për të riskeduluar huat aktuale. Duke u përgjigjur pyetjeve të deputetëve në Komisionin e Ekonomisë, Ministria e Financave sqaroi se po shikohet mundësia që buxheti i këtij viti të ndryshojë sërish me qëllim gjetjen e fondeve për dhënien e bonusit të pensionistëve në fund të vitit. Shpërblimi në fund të vitit nuk parashikohet që në buxhetin fillestar, por në përputhje me mundësitë e buxhetit, në përputhje me ecurinë e të ardhurave të vitit, në tërësi gjenden mundësitë nga kursimet ose nga mirë administrimi dhe bonusi i pensionistit realizohet në fund të vitit. Ashtu siç po përpiqemi edhe këtë ditë, në fund të vitit të realizojmë pagesën e bonusit për 2019-ën. Paralelisht me këtë fakt, edhe për vitin e ardhshëm, në varësi dhe të ecurisë së mbledhjes së të ardhurave, do të shikohet mundësia e krijimit të fondit për rritjen e pensioneve. Qeveria vendos të jap më shumë fonde arsimit dhe kulturës. Në buxhetin e vitit tjetër parashikohet që rritja të jetë respektivisht 8 dhe 11.7%. 42.5 miliard lekë do t'i akordohen arsimit nga buxheti i shtetit për vitin 2020. Gjatë prezantimit në Komisionin e Arsimit, Ministrja Besa Shahini tha se këtë vit buxheti do të jetë 8% më shumë se vitin e kaluar. Kemi fondet që planifikojnë çdo vit për të mbuluar shpenzimet për bursat, kotat ushqimore të nxënësve nevojat të veçanta, rishikimi i kurrikulës dhe artimi i programeve të arsimit parauniversitar, që planifikohet të mbulohet me një masë prej 70-75 milion lekë në vit. Sa i përket financimit të universiteteve, për periudhën 2020-2022 janë planifikuar fonde në fond granti me burim financimi i buxhetin e shtetit në shumën prej 9 miliardë 730 milion lekë.
Ndërsa buxheti i Ministrisë së Kulturës për vitin që vjen është 253 milion lek më shumë se ai i 2019-s. Në total për 2020 buxheti shënon një rritje prej 11.7%, krahasuar me atë të 2019-s. Pra nga 2 miliardë 165.867 në vitin 2019 do të kemi 2 miliardë 419 milionë 204.000 në vitin 2020. Por një fokus të veçantë për 2020 do ketë trashëgimia jo materiale. Për vitin që vjen, fondet do të shkojnë kryesisht trashëgimisë folklorike, e cila do të kulmojë me festivalin kombëtar të Gjirokastrës. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj mori mbështetje në mbështetjen e Çekisë për hapjen e negociatave. Pas takimit me homologun e tij në Prag, Leshaj tha se Bashkimi Evropian mbetet e vetmja rrugë për Shqipërinë. Çekia ka konfirmuar sërish mbështetjen e fortë për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, gjatë një vizite zyrtare në Prag, u takua me zëvendës kryeministrin çek dhe homologun e tij, Jan Hamacek. Ky i fundit garantoi Leshajn për lobimin me vendet skeptike në mënyrë që Shqipërisë t'i hapen negociatat sa më parë. Ministri i Brendshëm theksoi se rruga europiane është e vetmi alternativë për Shqipërinë. Konstatoj me shumë kënaqësi angazhimin e madh të qeverisë çeke për mbështetjen e perspektivës europiane të Shqipërisë, mbështetje e cila ishte jashtëzakonisht e qartë dhe e fortë në të gjithë procesin e hapjes së negociatave, ku qeveria çeke mbështet pa kushte Shqipërinë dhe po ashtu angazhohet që edhe në periudhën e vijim të angazhohet fort për ta mbështetur perspektivën europiane të Shqipërisë, si e vetmja rrugë e cila mbetet para vendit tonë, por edhe përpara Europës, për të kompletuar, për të bërë plot ashtu siç duhet të jetë. Dy homologët nënshkruan në Prag një memorandum mirëkuptimi për mbështetje të autoriteteve shqiptare të zbatimit të ligjit në luftën kundër krimit kompjuterik. Oliver Varheli, diplomati që synon të bëhet komisioneri i ri për zgjerimin, deklaroi në Parlamentin Evropian se Ballkani e ka vendin në Union. Ai kërkoi që zgjerimi të shkojë paralelisht me reformat e brendshme. Kandidati hungarez u angazhua gjithashtu edhe për të finalizuar me sukses dialogun Kosovë-Serbi. Kandidati për komisioner europian për zgjerimin Oliver Varheli tha këtë të njëjtën në një seancë dëgjimore para Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian se Ballkani Perëndimor është një pjesë integrale e Europës dhe duhet të ketë një perspektivë të besueshme të pranimit në BE. Kandidati hungarez, i cili u emërua nga kryetaria e Komisionit Ursula von der Leyen, u zotua të hap negociatat e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut sa më shpejt të jetë mundur dhe të përfundojë me sukses dialogun Prishtinë-Beograd. BE duhet të jetë e gatshme të pranojë rajonin dhe reformat e brendshme mund të shkojnë paralelisht me zgjerimin e bashkimit. Unë do të punoj me kryediplomatin e Bashkimit Evropian Josep Borrell për ta sjellë edhe dialogun Beograd-Prishtinë në një përfundim të suksesshëm në vitin 2020. Gjatë mandatit të tij, pasuesi Johannes Hahn deklaroi se do të përqendrohet në sundimin e ligjit dhe funksionimin e institucioneve demokratike në rajon. Askush nuk vuri në dyshim angazhimin e fortë të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Perspektiva e BE-s për Ballkanin Perëndimor është e pandryshuar dhe unë do të luftoj për të dhe do të punoj në të deri në fund. Përsa kohë që nuk ka përparim në sundimin e ligjit, nuk do të ketë përparim në pranimin në Bashkimin Evropian. Kandidati sqaroi se do të angazhohet me vendet e BE-s, të cilat kanë rezerva kur bëhet fjalë për efikasitetin e zgjerimit. Sipas tij, sundimi i ligjit është një shqetësim kryesor që kanë disa shtete anëtare. Ai shtoi se në rast të mos përmbushjes së kritereve do të ketë një pezullim të fondeve para pranimit. Oliver Varheli është aktualisht ambasadori i Hungarisë në BE. Shkrimtari grek Yanis Kalpuzos ka zgjedhur panairin e librit për të prezantuar romanin e tij të fundit. Libri i botuar në shqip trajton historinë e armenëve, por i bën njehon edhe dashurisë së dy personazheve. Sera, shpirti i pontit, kështu quhet romani i shkrimtarit grek Yanis Kalpuzos, i cili vë në qendër njeriun.
E gjithë ngjarja vendoset në vitin 1915, kur otomanët ndjekin të gjithë ata që shehin armenët. Një roman që ndërthur historinë me dashurinë e personazhit kryesor, Galinos me një armene. Sera është një roman historik, megjithse më pëlqen ta quaj një roman shoqëror me sfond historik. Por megjithse janë zhvilluar shumë ngjarje historike në mënyrë të dhunshme, Sera i qëndron përballë urrëties dhe i quaj një roman njerëzor. Shkrimtari grek shpreh se publiku është universal dhe në punën e tij kur nis të shkruajë nuk mendohet për një kategori të caktuar lexuesish, sepse në thelb veprat i flasin ndjenjave. Tematika e librit ka të bëjë me ndjesi njerëzore që nuk ndryshojnë me kalimin e kohës. Në këtë kuptim bëhet edhe interesant për shqiptarët sepse në thelb është njeriu. Nuk e di se sa i drejtohem publikut kur shkruaj, por ndihem si qytetar i botës, pastaj europian e më pas grek. Shkrimtari grek ishte prezent në panajirin e librit në kryeqytet, ku diskutua gjerësisht për romanin e tij. Shqipëria përballet sot të ndërmbrëmje me Andorrën në një sfidë të cilën kuqezinjtë synojnë ta mbyllin sërish me fitore të thellë. Tekniku italian Edi Reja pritet që të nxjerrë në fushë një formacion me ndryshime të mëdha, sidomos në mesfushë dhe në sulm. Edhe pse në letër një kundërshtar që nuk ngjall shumë interes dhe për më tepër jashtë çdo objektivi, Shqipëria luan sonte një ndeshje mjaft rëndësishme në Elbasan Arena. Pasi theu rekordin e golave në një edicion të vetëm sot përballë Andorrës në sfidën e parafundit eliminatore, kuqezinjtë kërkojnë të thyen edhe pikët maksimale. Në histori maksimumi kombëtares në një edicion ka qenë 14 pikë, ndërsa një fitore çon sot në 15 në total numrin e pikëve. Të ndikuar nga mungesat por edhe nga kundërshtari modest, Reja ka luksin të bëjë edhe eksperimente në këtë ndeshje. Ashtu siç është planifikuar me kohë, në port pritet të jetë Trit Berisha, i ndihmuar në qendër të mbrojtjes nga treshja stoike, Ismaili, Gjimshiti dhe Veseli. Në krahun e djathtë kapiteni Hyse i rikthyer nga dëmtimi duket se ka fituar terren ndaj Roshit, ndërsa në të majt Hysen Memolla në avantazh ndaj Trashit. Në mesfush një treshje tërësisht e re, Selahi Dventes, Ramadani dhe Emanuele Ndoj. Deri ditën e djeshme kandidati numër 1 për sulmin ishte Florian Kamberi, por tekniku Reja deklaroi se ai ka psuar një dëmtim në stërvitjen e fundit dhe për më tepër deri ditën e djeshme akoma nuk ka ardhur përgjigje pozitive nga FIFA për t'u aktivizuar në radhët e kuqezinjve. Nëse jo çdo gjë shkon sipas planit, atëherë në fazën ofensive do të shikojmë një dyshje tërësisht të re. Uzuni Balaj me këtë të fundit që është rikuperuar nga dëmtimi. Ndryshe nga Shqipëria që synon pikët maksimale, Kosova luan sot për historinë. Dardanët do të kenë një përballje për jetë vdekje ndaj Republikës Çeke, pasi mund të kualifikohen për në Europian. Nëse Shqipëria kërkon rekordin e pikëve shumë larg, Kosova luan sfidën më vendimtare nga krijimi i saj në luftë për një vend në finalet e një Europiani. Në Pilsen, Dardanët sfidojnë Republikën Çeke në përballjen e vlefshme për grupin A. Në renditjen e përgjithshme Kosova është në kuotën e 11 pikëve, një më pak se çekët, e për këtë arsye kjo sfida më e rëndësishme ku në lojë është një bilet për në Europian. Tekniku zviceran Shaland do të ketë ndoshta mungesë më të madhe në këtë ndeshje Vedat Muriqin. Sulmuesi i Fenerbahçe i dëmtuar nuk ja ka dalë dot për 2 ndeshjet e fundit eliminatore dhe me të gjitha gjasat do të zvendësohet nga Milot Rashica. Ndërkohë vendin e futbollistit Verder në të majt fushës e zë pikërisht talenti Edon Zhegrova. Dilema më e madhe është a do të rikuperohet Herolind Shala, i cili në fushë ka pozicionin e mesfushorit me tipare mbrojtëse. Nëse jo, atëherë në balotazh janë Anel Rashkaj me Besar Halimin. Interesimi për këtë ndeshje është i jashtëzakonshëm për tifozët shqiptar, të cilët nga vende të ndryshme të Europës janë nisur drejt Pilsen edhe pse pa bileta. Federata Çeke ka marrë vendim që në tribunat që ju takon vendasve të mos ju shesin bileta shqiptarëve, pavarësisht se raportohet se ka vende të lira. Ndërkohë në tribunën që i është rezervuar Kosovës, janë shitur të 627 biletat që ju takojnë dardanëve. Erdhëm kështu në fund të edicionit qendror të lajmeve. Mbrëmja sonte në Vizion Plus Vizion me spektaklin Këndo këngën time në ora 21. E ftuar dhe protagoniste Rovena Dilo me këngët e saj. Kaloni mbrëmje të këndshme. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.